Ky është Ujani, pjesë e njësisë administrative të Dajtit. Në hartën e Bashkisë së Tiranës ekziston si fshat turistik, por i tillë është vetëm virtualisht. Pse duhet një vizitor të vijë këtu? Vetëm në rast se ai ka nevojë të reflektojë së brendshmi kur përballet me varfërinë e kësaj zone dhe vuajtjet e banorëve aty. Shqetësuese për ta është mungesa e rrugëve ku, siç shihet, ato janë thuajse të shkatëruara. Fëmijëve që shkojnë në shkollë u mungon transporti, detyrohen të ecin çdo mëngjes për më shumë se 30 minuta në një terren në të cilin u rrezikohet edhe jeta. Kështë në thobët vuj fugon, po a i shë edhe hiku. Hiku? Po, si i pëshin lekët atje edhe hiku. Drejtori thot hajt një ditë për ditë. Rrugë s'ka, rrugë është bërë skandale këni pa në vetë. Po fëmijët e vigjil? Për shkollë jenë shumë kom. Kom? Në kom? Pa, pa. Do të shkojnë, do të dalim para, do t'i qëjmë, do t'i morim, në kom jenë. Nuk furnizohen me ujtë pishëm. Jo, ujtë s'kina, energjë elektrikën e shumë mirë. Po ujtë s'jelëse? Ja, s'kina. Kur të bajmë kraj, shef gratë të bajtë ujmë kraj. Pimo, bajmë, për t'la, mushim ka hje me pomë, një shumë me siklet. Për t'la, se për t'la nuk mushit me pakure. Asë zjarëm, asë me nderë ku të latë nëna. Ky fshat u godit edhe nga tërmeti 26 nëntori 2019, një prej banorve, thot se vazhdon të jetoj në këtë kontenier. Një vit e 4 muaj kam të qëri, jashtë. Më këtë kontenier më gjëj. Mas në gjithë më ka për bashkia. Po presë më bëhet kjo shpia dhe kjo akoma mas përbohet edhe. Pa shpi, nën vetë pa shpi, pasi që në tishtë vresh. Më ka hef dora këjtë mena më ujtë, gjithë më ujëm.